Nuk ka ende paqe mes Presidentit të Republikës e qeverisë për emërimin e ambasadorëve. Konferenca e përbashkët për shtyp mes Ministrit të Jashtëm Ditmir Bushati dhe homologes kroate Vesna Pusić ka pasur kryefjale marrëdhëniet mes kreut të shtetit dhe qeverisë. E për shefin e diplomacisë shqiptare, vetëmja rrugë që të plotësohet kërkesa e Presidentit për konsultime paraprake është ndryshimi kushtetutës. Në momentin që kushtetutëbërësit do të vendosin ndryshe, në atë moment unë nuk do të bëj gjë tjetër vetë se do të respektoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet cilët jam i detyruar të zbatoj sot si ministër i punëve të jashtme. Në debatin shqiptar për ambasadorët është përfshirë edhe ministrja e jashtme e Kroacisë. It is my experience having been in politics for some time. Unë do të thosha, duke u bazuar edhe në përvojën time të gjatë në politik, se gjërat shkojnë me më pak probleme në rastin kur kemi presidentin dhe kryeministrin nga i njëjti krah politik dhe kam më shumë probleme kur ata janë nga krahe të ndryshme dhe kjo ka ndodhur edhe në vende të tjera. Por Bushati ka pranuar se Shqipëria nuk e ka luksin të kalojë në skenar bllokimi, aq më tepër që mandati i presidentit dhe i mazhurancës mbarojnë në të njëjtin moment, në vitin 2017. Kjo është një çështje e cila do të marrë adresimin e dur në ditët e vijim. Është ende paqartë se çfarë zgjidhje do të gjejë qeveria në lidhje me emërimin e ambasadorëve në një kohë që presidenti e mazhuranca e lexojnë ndryshe kushtetutën e vendit. Kur Djatha ishte në pushtet e kishte një problem të ngjashëm me presidentin Topi për anëtarët e gjykatës së lartë, ajo zgjodhi t'i drejtohet gjykatës kushtetuese të ndryshojë një herësh edhe ligjin për të detyruar kreun e shtetit i bindet vullnetit të saj. Ndërkohë po sot kreu i shtetit Bujar Nishani ka thirrur në presidencë kandidatin për ambasador Visar Zhiti, të cilin e ka sqaruar me arsye të refuzimit të tij.